Po, mirë më ngjesi edhe për juve në studio Flora dhe për gjithë shikuesit që po na ndjekin. Siç ju përmende, pra jemi drejt për drejt këtu në lagjën Kodra e Trimave të Prishtinës, ku këtu afër kam Sabit Gorin, i cili është banori i kësaj lagje që është ankuar në fakt për ndaj komunës së Prishtinës dhe stacionit policor për shkak të sipas pra marrjes së tokës së tij. Për më shumë do të na tregosh ju vetë çka është problemi dhe çesa është kjo gjendje. Mirë më ngjesh. Problemi është që mua komuna e Prishtinës, konkretisht Shpenda Meti me Selim Pacollin, edhe me Reshit Qalin, dojnë më hjek nga shtëpia ime, nga troli im, më më shkatru edhe shtëpin, edhe familjen, edhe biznisin. Më bas 28 vjetë, unë këtë tokë edhe këtë shpije, kom që 28 vjetë në posedim, kurse të blerë, që i kom tha parat, e kom që 24 vjetë të plota. Me gjithë se une e kom të blerë, se kom të uzurpume, kurse për rëthme e të gjithë tjertë, më stëmë gjithë dhe të shumica jenë të uzurpuar, Shpenda Meti me Selim Pacollin vendosë që tokën time edhe shpinë time t'ja falin policistë të Kosovës edhe mu të më hudhin në mënyrë arbitrare në rrugë, pa kurfar kompenzimi, pa kurfar bisede, pa kurfar zgjedhje, se më kanë bërë, asë që më kanë pranuar në bisede. Kështu që une e kom pa që nuk është diçka në rregull. Ata për pojena politik, për qëllimet veta, mu dojnë me më shkatru total. Edhe ashtu më kanë shkatru në vitë 2013 dhe të më kanë morë një pjesë të tokës, por nëse kom po problem atëherë, pas që ka pas mjaftë, se në bleme në bazë kontratës, më vishit blerën i kom 5300 metra apo 53 ori, në vitin 2013, në mirë misterioze, i kanë morë 28, mu më kanë metë 25. Edhe për këtyre 25, 20 ori, apo 19 ori, 77 metra shpendi, 4 mujë ma heret ja falë policisë të Kosovës e 4 mujë ma vonë, në procedurë jo të regullë, ja falë apo ja policisë shfryzim për 99 vite, pa kompenzim, kurse mua më të dilë në rrugë, edhe të vetëm me një telefonatë policia bojnë presion në me dalë për shpire. Unë e kom kontratë, edhe mbi shqit blerin, kom fletë pagesë, kom dëshmi apo deklarat i shkryetarit komunës atëherë që ma kanë shqit komuna, krejtë vërtetu me në gjyëgjë. Në procedurë gjysorë jemi për i vitit 2009 dhe rritash. Vitin 2015, në njërë të padrejtë, gjyëgjit gjitha mijat i hudhë poshtë, bjenë vendim negativ për mua, ne eri për trim padin vitin 2016, kështu që si mbas padis vitin 2016, na vetëm jemi në procedurë gjysorë. Po shpendi me Selimin si kanë morë parasysh ato, edhe në vitin 2018 shpenda Selim Pacolli me Rashit Qalin edhe me një burë tjetër që nuk e di kush ka qenë, por e kam prezentu si bimi drejtori i katastrit që s'ka qenë ai fare, vinë edhe bëjmë planin e paraborin tim, unë jo shpikoj gjendin asë që dojmë me një, si vagabonda, kokën lartë, bile ai Rashit Qalli me një farin një ronë, se kështu edhe Selimi, pse atë fare një ronë, se sigurisht që na jetë e më barak, se që 20 vjetë mas lukë, se më ka leju me marru shpi, se më ka leju me vepru, me punu, faktikisht unë jetë e në këtë barak që 28 vjetë. Para lukë... Pas gjitha këtyre, toka po thu që ka qenë e jotë. Toka është e imja. Pse atëherë janë hudhë poshtë në gjykatë? Toka në gëmble prej komunës në vitin 97, në 6 janar 97. Deri në 6 janar 97 në kom qenë qiragji i komunës. Ai pushtet mu ma ka shita dhe ai pushtet ka qenë për gjithë neve. Dhe. Kur shpendi ka drejt në njërë jo të regullt me falë policisë të tokën teme, do të që edhe ta kam posë drejt në mashit mu e njërë të regullt edhe ma kanë shqit. Edhe e ka dëshmu i shkritori me deklarat në tine që unë e kom këtu në dosje, që ditën e saktume ju ka shqit Sabit Gorit, apo atë se në atë ku e kom lesi person juridik, si firmë, unë e kom firmen e enda është aktive, pa ma shqe këta se më kanë lehu me punu në s'kom punu, po firme se kom shuk, edhe fort mirë shkru në deklarat që ditën e saktume është bërë pagesat komplet, por ka met pa e bort në katastrë për pagesin të atimit, por ka qenë shumë para dhe nuk ka qenë problem, edhe ashtu ne kam qenë duke vepruar, duke punuar, se gjitha leti kom pas pëj, po shtetë atë hershëm. Mirë po, fillën lufta, metët po për këty, mas lufte gjykoca me dhe drejtorin e gjeodezis vinë në vend, shëqim këtu me bo ekspertizin edhe decidivisht më thënë, deri sa ne jem gjallë, asë nuk kemi registru në katastrë,
as nuk ime për këtë tokën. Edhe vërtet që asnjëherë që 20 vjet. Se kanë thonë këto sipas ti? Për sipas ty ne tash na i nabu Amerikë, si jo Kosovë i nabu Amerikë. Dokumente të Serbisë nuk vlen më të na, po të na vlen prapa ato se. Si ti është ashtu mos më vlen dokumente të Serbisë apo të ish Jugosllavisë. Atë rishdu më shumë se gjyse njëzë mi o morë pasurit, mi o morë të në shmerit që ata i kanë bleja se i kanë përtyjnë atë kohë. Po këta, mas pari nuk dira zvetë që ka e në të bo. Pse i ka hedhë dhe poshtë këto gjykata në rastin e përtyjnë? Si mas gjykatës dhe mund s'ka pos drejtë në atë kohë komuna më shqit, që shesh nuk shëndrën. A ka pos drejtës, ka pos, ata ma kanë shqit. Po, këtë rast e ke bleja tërë? Po, unë e këmë bleja, më ka dhe mundësia dhe këmë bleja. Që e komuna atëherit është qikje e tashit, kjo është vetëm trashgjimtare asaj, komuna është që e, e vjetra. Sapet, urna. Sapet, pastaj do thotë ke vazhdu procesin. Edhe kësaj komune që shvendah me jetë, së do dheqë, nëse se komune ja këmë thua parat në të kohë. Bile ka ende shumë punëtor të asaj kohë që jenë duke punuar aty. Mirë po, shvendah me jetë i përpojnë e politikë. Me selimin, ndoshta selimi ka edhe qëllim me marrë tenderën, mi bose, sigurisht kur të bëjnë stacion janë shumë para mu më ndërtuhe. Për çka kërcnu në këtë rast? E, policia më thret me 22 janarë. Këti viti? Këti viti, da, po, falë. Edhe, e qënë gruja telefon, një të gerë aty, shumë me një zotë tashë, për i thotë grusë, më të hikë për aty, se në di me rënoj me vagerësen. Gruja është me terapi shumë tronë, shumë smutë, po edhe në kom një terapi për zemër. Edhe gruen për fat nuk qillon afër meje, po më lehtë që thirrën në tjetrin numër Sabitin, thotë po pak më butë se është ka problem me zemrën. Po të sillu pak më mirë. Në Togar Rahimi, thret Togar Rahimi, do në nesër më lejon në stacion polic Shkova, me 23, më pranon një kapetene, një Melihate Sefedini, ku më thonë që është Aziri, po ajo kish mbi emrin Sefedini. Ai gruaja është sill shumë mirë. S'kam vërejtje në sillet e saj. Edhe më thotë që duhet të dalë për shtëpi. Mirë, tash sa më dalë për shtëpi, pse është e jona? Po çish mund të bëj e juve kur i dia ju ka vonë shtëpi, unë kam bleshë 28 vjet. 24 vjet e kam bleme, po 28 e kam posedim. Sipas gjitha konventave, sipas gjitha ligjeve si evropiane, si është Jugosllavë, si ty në shqiptarëve tonë këtu, nëse ti e ke në posedim 20 vjet, e një ditë, një pasuri, një patundshmëri, mirëmbajtje të sinqert, do mund të automatikisht bosh pronare se jesh unë kam edhe të bleme. Edhe plus i kom jo 20 vjetë, për 28 vjetë që e kom posedin, i kom krejt dëshmit që e kom le, dëshmit kur kom qenë qëragji, po atyune nuk u bojmë për shtype. Këtë ras pas i komuna, ta kërkën këto pa do një kompenzim, si pas tyre është prunë komunalje. Me policin, edhe në shkaj, thëmë, zëja kapitene, unë e kom dokumente, na jem procedurë gjyësore për vitit 2016, ata si pikë spore s'kam pos drejt, as me mojtë të bim në komun, as me ofo ljuve të okën teme. Thot pa, tash është e jona. Në regull, më jep një dëshmi që më në du të me dalë pishë. Jo s'ka dëshmi dhe se mu pe qendri më kanë thirë, ti du të me dalë. Unë e si më trenu me dalë veç me një telefonat. Se nuk u shkejt është Strasburg, dhe të qejt e në kshilën e sigurimit, dhe mund këta më qojnë në ndërë dikuj që nështë s'ka qenë nevoja me më qu. Kur shkojnë në gjyqë, ata nështë edhe në thrasi mua, po e thrasi në vëkonte dhe klipin dëshmi, në bazë shkofit, mune e jëmë dalë për shpije, në bazë një telefonante, a ki trua, jë normal, që është delë njëri për shpije për një telefon, nëse për një bisedë, që mund të mjë tek dikuna në rrugë, mune e dilë për shpije. Po t'jo në dëshmi s'me me dhonë, na si jem konflikt me zveti, po të nëse si jem konflikt se nga thirë. Unë e kom dëshmi, thëtë, shko silmi dëshmi, unë ja që dëshmi, vetëm pej 2016 e kënej, thëmë, vetëm pej, shko problem, unë e kom pej 2001 e kënej, unë e marrë dhe ja që, mas dy dite me 25, a jem të rret, vjen edhe bashortje, me mua dhe në shkojmë, pra pa e nga pret shumë mirë, s'kom vrejti në silët e saj, thëtë, që unë e kom marrë, i kom thirë dy eksperta që jënë, stacionit policisë të unë këtu, thëtë, ta i merën vesh të sene dhe këta i kanë këshyrë ledhët, të gjithë që me dalë se, to për neve, si. Në këshyrë letrat, po në atras që ka kanarën për fundim? Për fundim kanarën që në duhet me dalë për i këtu, e tash mirë me e një letër, një afat që në mu bajt, duhet mu bajt, duhet me bajt një zjedhe. E që fara afat e bëdo, nërë dikun të i ka maj dhe i të bëjt zjedhe, se në s'kom mërë me grupë të smut, me karros të invalidit, për në s'kom më shku në dimen. Në s'kom për gjithë... Gjithë jetën ke qëndru këtu? Po, po, unë e këtë i kom pas zyre para lufte, ma zyre, kur i mdo për i vlogë, unë e këtë e kom rriparu më rana, dhe se kërësëm galion me bo shvi,
edhe ku mbo, ta më se një apartment, se shpjedo në shpi, mas luftës me bashkëshortë një të këto me familje. Po si përfundim, si pas komunës, kjo është si mas komunës, është pronë komunale. Ti në këtë ras nuk i plëtson kërkesat si pas tyre, po, si mas dyne, po, mirë, po si mas ligjeve, unë i plëtsej. Tash në çfarë procedure ndodhësh në fakt? Tash për momentin jena në gjyqin themelor, s'ka përfunduar gjyqi, s'ka marrë vendimin e gjyqit, s'ka marrë kurfar vendimin për që do të më liru pronën me shkrim, vetëm me 25 të t'i kia pa 12 ditë, tash vetëm mu më asilë një dokumenta, se jo, se komuna, se mu më vijë dëshmi, edhe ja thëtu në kurfar dokumenta si me me dhonë, për tash, qëta që ta ka qurë qëndra ty, të këshyrim kush ta ka qurë dhe pëse ta ka qurë dhe që ka shkru ndo, jo atë si me të dhonë, Me 25, më të rëtë prapë kapitenja, telefon... 25 janar? Me 25 janar, edhe thotë, fillot me mu bajt për aty, dhe se du të miliru pronën, i ki prej nesit, do më prej 30, prej qëtonës, se e prajmë të ka qene e ditë kërë më ka thirë, me, thotë prej nesit, i ki 15 ditë me dalë për aty. Që të i bje deri me 15? Deri me 14, i bje deri djene, pa. Më zohë, kapitene, Falenderit për pritjen që më ke bo, kom respekt për juve dhe për familjen e juve, se kom dëgju që është shumë e një familjes të mirë, po une me dalë, me durë në gjepa, me hupë për i shpis të eme, pa një dokument nuk më i me dalë, asë që du me filluë. Ma bini dokumentin, mune tani, këshyrëm. Në këtë ras nuk i ndo një këtë dokument që dëshmi? Asë një dokument. Atëherë thotë une më nuk të ras, kështu që një lloj kërcënimi është ai, që une më nuk të ras për këtë punë, dhe më nuk të ras, po të vjen me policia, ose me pagarë, ose me diçka. Atëherë une kom normal që ras, në kom të lunë një inspektorat policor, i kom shrua ambasadorit Amerikan, marit i kom shrua edhe Hashim Thoqet, po Hashim Thoqet atëherë ka qenë duke u pregatit me shku për Hagë, së më ka këty përgjigjas ambasadori e sej, kështu që edhe këfori kom lejmru, Normal që këmë lejmëru dhe televizionet, se unë s'moj me upë me gruë, mas 28 vjetë e për i shpis të eme. E që në këtë rast s'ke ku të këthej është do të të? Jo, s'kam ku, në kur të shkatëra i shpinë dhe dalë në rrugë, ku më shkune me? Kam parasysh këta institucionet? Këmë qenë tri erët, s'më kanë lënë sigurim me i të shpendi, erë në katër, një atë për i atyre sigurimit shumë i kështu i sjelë shumë, të zëtë një, po më vje keshë, po nuk mund me shkunat, po bënin, në filan sportel, në ato ishin disa sportele, Po të bërën një kërkes me shkrim, shpendit, e shpendit ty thirën ishë. Kërkesën shpendit e këmë po me 26 marës vidit të kalumë, kur së më ka thirë. Avdën. Shtë që jëmë në halë shumë të madhë, ku me hupë, unë e këmë 60 vjetë. Gruja është me terapi shumë të ronë, është gjysë invalidi. Në asim punë asë njëni, në pishti parkingu të jetojmë, se së më kalumë me punë, dhe pëse unë e këmë qenë shumë një biznismen me nomë në atë ko, të para luftës, Po, më kam pru punën që më dhe dashtë, shumë, depon e material ndërtimor me bo parking, sa me egzistu, me nëzirë një rogë, se në kem edhe barna me bleqë dhe muj, me hongër me pijen komunalit, nëse si e bagorrujme në i takput. Kështu që këtyne s'u ka interesu, asë prej qka vit ne kem e egzistu, asë ku kem me shku, asë ku vëvish me telefon, edhe kështu goja resht që dilë hupi shpi. E kështu që po më do këtë nuk është në regullat dhe. Të e falinderit shumë? Falinderit qefsh. Atër Flora, ne do të vazhdojmë edhe në institucionet përkatëse të shojmë se që ka më sakt është pra e gjithë procedura, nëse nuk e di shka tjetër për qëtuar, të halë linje në studio. Po, Saranda, nëse qytetari është, pra Zodigori është enda aty prante, doja të pyesnim kur ka filluar procesi parë gjyqësor? Procesi parë gjyqësor, kur ka filluar dhe kur ka përfunduar, pra? Po, procesi parë gjyqësor, kur ka filluar dhe kur ka përfunduar? Procesi parë gjyqësor ka filluar në vitin 2009. Saksisht në muaj shkurt, është datën se do të me këqyrë se datët i këmaru se më ka lehë të rruri për i këtyne... Dhe cili ka qenë vendimi, Saranda? ...të jenë të urt, të undë, edhe jenë të pandergjeshëm, veç për pojena politikës, po atë... Edhe vendimi është marë në vitin? Vitin 2001, aja ka zhatë dherim vitin 2015, për 2001-tës, në i uka, asë herës ka dashtë me mëshuë, me sani e muqollin, Ata kanë qenë një tandem shumë i mirë për me shkatru njerës të me amor pasërinë e shabodinë, po nëjse i ka pëdikë. 2015 përfundon negativisht për mua, dhe mund nuk me epet e drejta. Cili ka qenë vendimi, Saranda, nëse po më dëgjohen pyete? Atërë me, si mas ligjeve të Kosovës, një pa di tjetër. Ose me ne pranu për nësinë, ose... Po, vendimi, Flora, ka qenë që do të tëtë nuk është pranu, nuk e ke pasë. Dhe ankesën kush e ka bërë padinë, e ka bërë Zoti Gori, apo e ka bërë komuna? Në mars 2016 në e bëjmë një padi tjetër, ose me ne pranu prënsin, në bëllë dokumenteve që jënë, dëshmive,
ose më na po kompenzimin, më na po nisi. Këtë rast padinë keni bërë ju? Po, e kena po padinë, vitin 2016, mars 2016. 2016, 2001 është padia e parë, në 2016. Që keni bërë dhe jo, po ashtu, në 2001. Padia e mërë, vitin 2016. Edhe ajo është në procedurë, nuk ka përfundu se këtu, për shumë më të caktu, sonca e parë, ose me zhëtë 3-4 vjetë. Dhe më sonca e parë është majtë që tash, unë e vendim s'ko marë, ato, majtë vitin mas 4 vjetë. A tërë Flora? Ende kur farë vendimi s'ko marë, për shkallë dhe sporë, apo për gjyqët e melorë, e tani dhe të shkojmë atë utje. A tërë Flora? Po, po, Saranda, të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Duket një rast i komplikuar në fakt, por besoj që do t'i gjinë dhe t'fili në fund dhe duhet sqaruar deri në fund pra me organet kompetente për të parë vendimin e gjykatës dhe ku është tani si procedurë. Pra, por besoj që zoti Gori ka të drejtën kur thotë që duhet një vendim i policisë për t'u larguar nga shtëpia, pra një vendim me shkrim për t'a lëshuar shtëpinë. Zoti Gori ka vendosur që mos ta bëj këtë, apo jo, përfundimisht. Nuk do të pranoj që t'a lëshoj shtëpinë pa vendim. Po, po, pa tjetër. Si pas ti do të tëtë, si përfundim nuk keni me pranu me lëshu pa ndo një dëshmit pak të? Pa, mas fillimisht do të më apru dëshmin, ose lejmërim, ose vendim, ekzekutiv, ose kërkesë, diçka ja do të me qenë dokument zyrtar. Edhe në botë sojnë e kom drejtë ankesë, kështu që une do të bëjnë një ankesë, se është në rregull, dhe sa vazhdojnë procedura gjyqësore, shpendi edhe selimi asë që kam pol drejt, asë me pru vendime, asë me opol tokën policisë, asë me të bua sërbinë. Kur përfundon gjyqi, shofon ku jesëm. Edhe atëherë, kur përfundon gjyqi, do të me të do një dokument që ti do të me lirohu, për qëka që ditë ose për qëka që mui, jo vetëm që dilë, e shko hupë. Falinderit dhe njëherë. Në njëherë që ofshë, falinderit dhe pjuve.